I rikthehemi ngjarjes së Kosovës, dua të fusë në lidhje të drejtë për drejtë zonjën Gani Geci, ka 20 minuta që po na pret, ka angazhimet e tij, kërkoi shumë diës për vonesën, por duke qenë se jemi drejtë për drejtë, secila nga ngjarjet ka marr kohën e saj. Zoti Geci, më dëgjon? Po, apo më dëgjoni apo më shih? Po, po ju dëgjojmë edhe po ju shohim. Si mendon çfarë ka ndodhur? Po, unë e kam shpjeguar edhe dje në televizion duaj atë menimin tëmë, sepse për me ditë që shfar ka ndodhër, saktësisht duhet të bekon me fatorin e pas qenë, po unë s'kam qenë. Po, si me ndonë ti? Si me ndonë ti? Ha me ndonë. Dhe je vëdhe mund për se cili mund ha me ndonë, mund me ndonë një shka dhe. Po, unë për gëtë për kuajnë sa unë e kam taku. Unë e kam pas 3 dit me fatorin që e kam taku, janë 3 dit. Dhe të 3 dit që ka qenë në pavionin dhe një 7-etor në dhomentime. Kur ka qenë takimi? Po gjatë në ditën e lirimit me 31 maj. Okej. Do të thotë në ditën kur jam liruar nga burgu, fatoni është futur me dhomën time, ka fjetë me krevetin tim që kam qenë, dhe gjitha ato që sendër që i kam pas, ja kam dhuru fatoni, televizionin. Qëfar ke kuptuar nga biseda me të, në atë takim? A i ka ardhë një 3-4 ditë për se me dalin e, ka ardhë në burgën e Spërkonitë dhe është një dhomë pranimi që bëhet për gjithë të përgocërit dhe i sa ti merën shënimet e mjekut dhe gjitha dhe pas taj kalujnë në pavionën në burgën e Spërkonitë. Burgën e Spërkonitë dhe e përdu spjegaj është burgë i tipit hapo, të më thonë burgë pa grilla. Dhe aty në dhoma ka qenë fatoni ka qenë kati 2, që e thërë ne kralë C. Dhe aja dhomë në më thonë ka qenë një dhomë ku kemi qenë 3 persona, prasë marë fatoni, dhe kur ka marë fatoni, kanë qenë 3 persona, ma vëndë, si duke të kështë marë dhe një person tjetër, njërën po 4. Unë kam në informata se 2 ditë për para se me ikë fatoni, dhe të ka qenë me një vikend. Vikend të lejuar me regula të burgu dhe të Ministrisë të Drejtësisë. Dhe të ka qenë vikend 2 ditë, dhe është këthyrë nga vikendit, dhe 2 ditë pasi që është këthyrë nga vikendit, është rëtis, që është rëtis për edhome, dhe tëtë me qafshafa për edhome, dhe unë që vasë informata që kam mëne dhe më thonë qenë, pak më Andreja, atër një kërë këtë për vikendi ka thotë të së rrjetë ma. Dhe të nga vikendi që i bjen në dy ditë mas, që për dy ditë që i kam dërisa o rëtis, ka thotë të së rrjetë ma. Që e me këtu që frëmëzimi ose e ka gjithë dikon në jashtë kër ka qenë në vikend. Dhe kështë me qenë mirë edhe të usit, edhe policia Kosovës, edhe për me vërdetu në gjarën se ka ndodhë, është kështë me qenë mirë se ku ka nejë në dikenë, që në dikenë në kanë ka nejë, që kanë pi, që kanë hongër, dhe këtu i do këshin ashtë të rëndzesh me prasu se me ditë se si e përkaluar të dy ditë, sepse ju ka bo bajat, pas taj burgu të dhe nuk ka mujtë mo, ka thënë kërjetë të mo. E kam informat sakte. Dhe të është ka ikë dikon ka njëra njo, ka ikë për burgu, dhe të tëtë nga dhëma ka ikë, nga dhëma ka të dytë, lirë në qafshofa, edhe ka zbri. Dhe të tëtë, kajta e që kur ka ikur, është që shkje tjetër, dhe për thonë, sepse unë s'kam pas ati kontakt me ta, së më ka pjerë kur, por për atëkuan 3 ditore, ose dhe për atëkuan 4 ditore sa ka qenë në dohën e pranimit, unë kam pas kontakt të vazhdu shumë në honën dhe me bovë. E kuptoj. Gani, duat të bëjt disa pyetje. E kuptoj. Edhe gjithë të dinamikë në afërsisë që ju keni pasur me të e kuptoj. Po qëfar dua unë të kuptoj më shumë nga ju, është në basë kjo ngjarje ka ndodhur, dhe në basë gjithë kësaj historie të njohjes që ju keni pasur me të, sot që flasim, qëfar me ndonë se duhet ishte bërë më mirë? Jo, ka pas shumë gjëra që do të shimë bërë nga mirë. Qëpar do dojë ti të kishtë ndodhur në dryshe? Në kërë bërë mirë që më tëllim të burgosës batonit, kërë është burgosës i mitur dhe ka shku në burgë me të rritur dhe aty me të rritur është rritë pra kohë dhe është bërë në i formë është edhe dhe kriminelli. Pra syrë se kërë ti bënë vepra në ryshme gjatë kohës sa jenë bërë, e kje problem, dhe të gjatë kuës të ka qenë në bërgë, kër është tenu për Rusin, a e ka putë në bërgë një bombë. Dhe të gjatë kuës të ka qenë në bërgë, kër është tenu, ka putë në bërgë një bombë. A mendon ti që kishte shpëtim një njeri me historinë e jetës që kishte fatoni? Sikur t'ishte trajtuar fatoni si duhet, nga bërgë të shtetit për të mintur kër është qenë tenuar, dhe të ndërshëm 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 të nd
dhe ata që kanë qëlluar pasin qafë, një të kemë edhe grupin e Kumanovës, një grupë për 50 personash, 100 familje janë duke bujtë rende, në 10 antarë janë vramë, e kodë vramë edhe nga policia e Maqedonisë, e kodë dënuën me burgët përjetëshme, ka dënuar me ka 30 ditë. Çfarë këshille i ke dhënë ti Fatonit kur e ke pasur afër? Ai sa ke pasur mundësi. Lutja ime ka qenë lutem por Zotin Marto. Marto Faton krijo familje, e gëzon nonën, e gëzon babën, sepse baba dhe nona e Fatonit ata kanë marrë mirë. Ata se kanë pas të dizit kur. Ata kanë shkuar kanë vizituar çdo kohë në burgun e Dubrovë, në gjitha burgjet. Do të thotë kanë ata kroi kryesor i Fatonit gjatë gjithë kohës kanë qenë prindërit e tij. Jo ne. Ata që kanë shkuar me bom intervista nuk kanë qenë kraj i tij. Nuk kanë mua si gjë. Do të thotë minimumi që e kanë mbajtë një deri tani Fatonin janë prindërit e tij, baba e nona. Baba e nona i kanë qenë çakalë. Do të bëhë nëmra jenë ata që nëndë stop i kanë kërku atina që pësëllët që tjetë i afer të i urt. A dëgjonte a i njëri? A i dëgjonte me mende, ku ka shenë, sa këllu që kënej me dytë ka dëgju, në kërën ku kënej me atjetën ka dëgju atjetën. Mu ka dëgju me mende, po s'ka mu ato që i kam thonon, si kam vasë një. E kom njëtë shumë. E këm lutë shumë qërë e ke kushtin ofer, sepse ja këm lezu ligjin dhe ekzertinë saksuar penale, edhe njenin përlirin me kusht, se që është me 2/3 që kishte aj, dhe kishte arritat atë shkollë, edhe njenin që e lejën të me punu dhe me thonë që kishte mundësit punësimi, jashtë institucionet, të gjithë burgosërit që e krymë një dytin e denimit dhe nuk kanë probleme me ligjin, mrena përflasin me ligjin dhe ekzekutinë saksuar penale, mund punojnë jashtë institucionet, në tashëvlenë, në burgrit mbrave se këtë në kjo. Dhe nuk me dëgjaj. Nuk me dëgjaj mua, dikush e këshiloj keq, dikush... Kush e këshiloj keq dhe kush me ndonë që e ka përdor Fatonarizin? Unë përdi, për bërë fatër që kërë këthy për dikendi, a i ka shenë keq të thokë të në krydi. Kërë këthy për dikendi, sepse unë, baba i ti në lybin i komplet të isha, sepse do të takuat me atë të dashur edhe ti, dhe komplet roba, komplet, do të qenë sepër e pantolla që i thëjmë ne, dhe unë e adhash atë kompletin me roba babës, dhe a qëri, të dilën e a qëri, a i se duke të pat me dojnë në dilën se të honën, për një se cilën dit i ku nuk po në kujtohë tash, po 2 dit që pas i përmata, 2 dit masi që o këthy për vikendi ka i. Mande e ka qenë, është kopë nga polja, themune nga polja opozitore, është këshilu keqeve nga ata, edhe nga media, ka hyrë konflikt, një farë konflikti me institucionet tona, që nuk përdosh me bu, dhe dhe institucionet tona flesnin që do të arrestojnë sot, do të arrestojnë mesër, do të arrestojnë pa kashorësh, dhe kjo nuk ishte ndojnë, dhe vaj, bande i flesnë që mu s'ko, u shqe marrë s'pojnë. Ka një mister, e kuptoj, ka një mister kjo histori sot për ty? Unë është paqartë për mund për asyse, unë për di ku ka qenë, po ma vërnë s'ma në veshë që ka qenë dikun për qenë me dhejë Gjëbrianov, në të rrëthe ku institucionet të anë s'ka pasë mundësi të kënë qasje, dhe në bandej e ka zgjedhë këtë pjesën nga Serbia si pas të legjikës time, pra s'u se në Shqipëri e është njoftë Fatoni. Të më thonë, si person ka dojnë për parë se me dojnë me ikë, u konë edhe me djallë, ka dojnë në televizija, dojnë është njohë si figurë, dhe të mendu në për Shqipëri e Maqedoni njëhet, ka mendu që e në Sërbi nuk njëhet dhe kalen ka Sërbija më njëhet. Qështu e ka morë, si legjika më qënë që e ka libe dhe pasaportën e vlogët, për me i tjashtë Balkanit, tjashtë teritorit të Kosovës, Sërbisë dhe në shku në Gjermani. I beson ti teorive të konspiracionit o disa medjave o disa personave që mendojnë që aji mund të mos jetë vrarë? Ja, së nësaj, ato në konspiracionit, sepse në basë të një foto që unë e kom po në internet, kështë mundësia që ajtë të këtë vra vetën, sepse pjesa e daljes prejëdhës aty ku duket, nuk mund qëllohet vetëm nësër qëllu me likopet. Asa herë nuk bëndë, sepse ajo plumi ka morë me vetja dhe trumët, i ka qitë jashtë. Ja për këmtu që ajtë mund të këtë qëllu vetën në fëtë, dhe plumi ka shumë në përkirë. Mirë, do të asërojmë pak në edhe një pytje të fundit kam, Zoti Geci, e ke parë reagimin e Ministres Drejtësisë që thotë që e kanë përdorur serbët, serbët kanë frymzuar aratisjet e tila, etjerë, etjerë.
Ajo ajo do në ara, ajo ajo ministra ajo do në ara tisje me një sërbi që ka qenë dhe që ka i në sërbi. Sigurisht e ka pra të fjallin, sepse për këtë pjesën tjetër për faturin skorë me atë dhe në kënë me thonë këto për arsye se është jakë gjitë me thonë që faturin e kam thirë sërbet, më hajde vrojnë policinë në atë vrasin ty. Kjo është e palegjikshme. Por ka ikur një sërbë nga institucionet e drejtësisë për vrasin e Miguel Ivanovićit, i denuar në 10 vjetë, dhe pra sërbën e gjithëtën e mundësi, pra sërbën se edhe Veseli Ivanovići edhe atate tjerët të qëndojnë në Sërbi dhe mund të kenë raporte në Sërbi. Por që të këtë pas fatoni raporte me ato shërbimet për mundë për shtekatë, gjithë që mund të ndodhë, po mundë së mësaj. E kuptoj. Mirë, faleminderit zoti Geci. Shumë faleminderit. Ndërkohë dua t'i kthem studios për të marrë mendimin e të ftuarve që deri tani kanë dëgjuar edhe bashkëjetuesen apo të dashur apo bashkëshorten zonjën Shala, kanë dëgjuar gazetarin Arsim Lani, kanë dëgjuar ish deputetin apo mikun e Fatonit zotin Gani Geci dhe në një forme kanë njohuri si për ngjarjen, si për kontekstin edhe për ekspertizën e dur për të nga bërë të kuptojnë pak më shumë në përmjet nëndimit të tyre. Si me ndonë, Dritan? Si e ke parë ti këtë njërja? Shko e para është dhjem vërtet keshë që po duhet mërëmi me njërje kriminale. Do me thënë si pas te kjo është tjesht një njërje kriminale. Shtjesht një vepër kriminale, cilës po japim konotacion politik qeveri e Kosovës, qeveri e Sërbisë, dhe ne po merremi mbra, ata po duan mbulojnë problemet e tyre, hallet e tyre, dështimet e tyre. Një ngjarje kriminale që po përdoret politikisht. Është një ngjarje kriminale që po përdoret politikisht dhe ne po bëhemi viktimë e këtij përdorimi dhe hajde të flasim për të ngjarje kriminale. Në çdo vend të botës, në momentin që vret një polic, pavarësisht se të shtyu kush, të pagoj kush apo nuk të pagoj kush, e vrave për çfarë lloj motivi që ta vrasësh, qofshin momentale, traumave, për shkak të çrregullimeve etj. Absolutisht do dënohesh, do shkosh në burg në rast se nuk kapesh. Do të tentojnë të të vrasin në rrasë të kundështosh forcët e policisë, si që ka ndorë dhe në Republikën e Shqipërisë, disa raste kur ka tentuar policia të arrestojë persona, kanë kundështuar, janë ekzekutuar nga policia. Dhe nuk e kemi bërë të madhe dhe asë politike. Dhe ashtë për të për një kontekst të tensionuar, nuk duhet të bërë të madhe. Pra shqyë se vrau një policë sërb. Do të kësha bërë të madhe në rrasë se këj polici sërb, pra këj zotëria do të qoj do të vrisë një policë sërb në Preshev, ati ku këj ka qënë, ku Sërbia aktualisht po i përzë shqiptarët ditë më ditë, po bën pastrim etnik. Dhe në rrasë ati do kështë e vrarë një policë sërb, një gjandarë sërb, që bën represion dhe shqiptarëve, po, do kështë atënë dakord këj zgjodhi të bejtë, po kjo që zgjodhi këj, u arratis nga burgu, për t'iku për Evropë, rrugës e ndaloj policia, kështë e vendosë mos këthejmë në burgu, pra është e kotë, kështë e një jetë tragike, që është për të ardhur keqë, që fëmi, që përfundoj ashtu se që kështë e jetën, edhe kjo është për të ardhur keqë, dhe është për të ardhur keqë për të dhe për familjen e ti. Unë mendoj se ky trajtim që bëjmë dashi, një pjesë e bëjnë hero, një pjesë e bëjnë ashtu, është fatkesi e madhe për familjen dhe është dëmtimi madhë për familjen. Pse e përdor politika serbe dhe pse e përdor politika e Kosovës për rastin e Fatonarit? Politika serbe, për përdor rastin e Fatonarit për arsye se do të krijojë një balancë për akuzat që shteti Kosovës i ka bërë Serbisë për rastin e Banjskës. Domethënë po do të krijojë një balancë me Banjskën. Do krijojë një balancë me Banjskën duke thënë që Kosova e ka liruar këtë Kastile, e ka çuar për të bërë veprimtari terroriste, siç tha Daçiçi në intervistën e tij, dhe për të balancuar Banjskën që dakord juve na keni akuzuar neve, por edhe juve i bëni këta gjëra. Jemi njësoj. Pra, jemi njësoj. Kurse Kosova po e bën politike që askush mos të merret me dështimin e forcave të sigurisë. Ky zotëri është arratisur me datë fatkeqësisht pra. Edhe ishte arratisur me datë 6 korrik. Dhe nga data 6 korrik deri me datë 18 korrik, që ndodhi ngjarja, policia e Kosovës, organet e sigurisë të Kosovës, shërbimi informativ i Kosovës nuk kishte dijeni se ku ndodhi ky person. Ndërkohë që për çdo ditë ky jepte deklarata me videokoll me televizionet ndryshme. Dhe në asnjë moment nuk kishin dijeni se ku ndodhi. U mor vesh ku ndodhi vetëm kur u vra, kur deklaroi Serbia që është filani. Pra deri në moment nuk dije ku ndodhi ky person. Pra një dështim total të forcave të sigurisë në këtë aspekt dhe tash i të mbulojmë dështimin duke bërë një deklaratë skandaloze. Deklarata që bën ministrja është skandaloze. Ka këtu gjasa të ketë konspiracion nga serbët? Nuk ka asnjë gjasë që të ketë konspiracion nga serbët për këtë zotëri. Fare. Për vetë faktin se si është rritur, për vetë faktin çfarë ka hequr ky. Pra për vetë faktin se pse ka rënë në burg herën e parë dhe si ka vazhduar më tutje, nuk ka konspiracion. A është një person i cili i ka munguar mbështetja, është një person i cili është përdorur disa herë, si në rasin e parë ka qenë 15 vjeç edhe më mbrapa normalisht është përdorur,
sepse në ato pozita që ka qenë ai përdorur dhe i ka munguar përkatësia dhe po ta shohësh herë mbante bluzat ushtrishtarëve të Kosovës për përkatësi, herë flisë për çështje të fesë, pra një person që nuk di se ku e gjendë përkatësinë. Nuk donte të gjente një pikë referimi, një koordinatë ku të orientohej dhe e kërkonte mbase në mënyrë të dëshpëruar. Prandaj po them, dhe rikthimin në normalitet. Tepër shqetësuese kjo punë. Pra, të merremi me këtë ngjarje, të japim një konotacion të tillë, ca ngjarje për mua është shqetësuese. Dhe më tepër shqetësuese deklarata e atij gazetarit që thoshte që Kosova, pra, çdo person që rratiset nga burgu, kushto qoftë, shteti nuk do thotë, nuk të bën ofertë që po erdhe ti çfarë do ti të jap puna. Mos do të ria rratis nga burgu, se ti do mundohet kapi, do të bëj presion me deklarata ndryshme që kap sot e kap nesër, kjo është problemi. Ama, arsimi, domethënë, pa gjithë problematikën e institucioneve, ai është problem tjetër. Por nuk mund të akuzosh që është faji shtetit në këtë aspekt që për këtë që ndodhi sot. Pra nuk është ajo. Dhe e dyta është fyese për mua që flet për këtë rast, pra që ngjeni kemi mbledhur për këtë rast, dalja e Ganigecit, një personi i cili është akuzuar për vrasjen e dy pjesëtarëve të ushtrishtarëve të Kosovës, një në vitin 1998, komandant Sandokanin Abedin Reshën dhe një në vitin 2014, i një pjesëtar tjetër të ushtrishtarëve të Kosovës, Rushdi Shaqiri. Pra, kjo është tepër shqetësuese. Por më dhe fyese. Fyese në kontekstin e trajtimit të historisë, në trajtimin në kontekstin që një personi të tillë, absolutisht, një personi të tillë, një personi të tillë. Nuk të merr kuptim në rastin që ka qenë personi i fundit që ka atakuar dhe ka qenë afër tij. Nuk merr asnjë kuptim. Nuk më merr asnjë kuptim, sepse nuk ka asnjë lloj vlere. Pra ai s'ka asnjë vlere, ai personat e fundit kanë qenë familjarët e tij, ka ardhur dhe ka ikur. Ka ardhur, ka hyrë në darkët, ka ikur nga burgu. Pra s'ka thënë askush lloj. Thoshte edhe diçka. Burgjet në Kosovë thoshte kishin tjetër trajtim për Ganigecin dhe tjetër trajtim për mua që më kisha bërë një vepër. Pra, ai akuzonte personin që, domethënë, nuk e akuzonte drejt për drejt atë, po thoshte institucionin. Bëj dallimi, ato nëse sepse ky kishte vrarë pjesëtar të QK-s, kurse ky tjetri kishte vrarë kur do vi rradha një polic rus të unikut. Pra, bëj dallimin Kosovë këto normalisht. Dhe ky trajtoi ndryshe, kishte trajtim tjetër jo nga personaliteti i burgut, trajtim tjetër nga rrethit burgosëve, pra kuptohet. Kurse ky ishte komplet trajtim tjetër. Edhe nga rrethi, edhe nga institucioni. Po edhe nga institucioni. Të dy e thoshte, sepse e kam gjetur. Po gjithsesi janë pretendimet e një njeriu që duhen adresuar. Zyre Xhepi, nga pikpamja e një eksperti të kriminalistikës, që arrin të kuptoj shumë çka, qoftë mbase nga vetëm një foto. Çfarë të qëndron dhe çfarë nuk të qëndron? Në atë çfarë është thënë për rastin e tekjes. Me gjithë përdorimin politik që ka të drejtë Dritani që e ka marrë rritë vëtërës edhe kam qenë në një medje kosovare, nuk pa them për arsye PR-i. Asi problem, koleg. edhe në kanë masakruar, do më thënë, në kanë zirë si këshu, si filosep. Dhe më e bukra ishte që diskuton me ekspertin kriminalist një pulagji, që ishte pulë. Do më thënë, bënde komente për le themi për intervjisen që më dhash. E thashtë të sa për flesh. Problemi që ndronë këtu, e para një krimi nuk ka komësi. Nuk ka shtetësi. Krimineli është kriminel. Nëse kryen një krim, duhet përgjigjesh për krimin që bën. Por ashtu rastet kur janë krime shtetërore të organizuara, tipit që një shtet i caktuar, domethënë si Banskës për shemb, tipi Banskës në Kosovë. Tani në nuk e hiq presje zotëris domethënë. Por në ndryshim nga ajo jam te kjo pjesë që un shoh një tendencë për të neutralizuar situatën, për të krijuar një ekuilibër artificial nga qeveria serbe. Dhe më falë për mungesën e modestisë, po mua do të më ketë kopjuar e ministrja, vetëm me pikën që të ngrihet një grup i përbashkët, jam dakord që... Ta hetoj këtë ngjarje. Sepse e kam thënë vetë. Tha, edhe pyetja që më drejtoj gazetari ishte, ju mendoni, tha, se Kosova e ka, po Kosova, i thash, vërtet nuk e ka, po nëse nuk e bën, i thash, mund ndodhët si rasti i shpi zverë. Që i gjeshin organe që ngrit një tymnaj dhe morën nga kesa tila. Ju mnikun e keni aty, këforin e keni aty dhe... Kështë Euleksi. Euleksi. I keni aty strukturat e ua dhe mund t'ja kërkoni zyrtarisht. Për mua një ngritja një grupi neutral do të shmangte nga kesat. Ndërsa, pastaj, këtu ka plot pika për të diskutuar, të më thëmë. Ka këtu dyshime nëse është vrar apo nuk është vrar, nëse... Para një ka dyshime, imam, për mua, ajo është shumë thjesht do zgjidhet, do të thënë, është vrar se vrar. A ka nevojë familja për evidenca, për të besuar që
familjari i tyre nuk jeton më, a ju janë dhënë mjaftueshëm evidenca? Unë nuk e di si është Serbia me legjislacionin, por familjarët askush nuk i ndalon që të zgjidhë një studio të fuqishme ligjore, që të ketë, le të themi, një avokat mirë, ekspert mirë. Edhe familjarët mund të thojnë drejtim Serbisë, nuk kanë dalesë. Edhe ti marrin informacionet e nevojshme. Unë nga gjithë parafolqit pash një tendencë që, domethënë, po e glorifikohen me këtë mënyrë. Fationi ka një ngarkesë lartë kriminale, në fakt, për i të vërtetës. Unë pranoj të rënditin, domethënë, arestimin në moshë të re, ndoshta edhe dhunimet karakterit fuzik në Vërburgje mund t'i këtë ndodhur, por kjo nuk përlik që ka ndodhur mbrava, domethënë. Ai ka familjet mund t'a qonin të doktorët e tja, nuk mund të themi tani, sepse ai ka i kartel, nuk është se ka terrorizëm vetëm ndaj rusëve, domethënë. Ka sulmuar shqiptarët, gjithë, ka grabitje, ka kartel të pasur, domethënë. Botavësh, çosh, nuk është ne, dhe nuk kemi pse të tilla modele ne t'i bëjmë eroj. Unë jam për teorinë e krijimit të këtij grupi neutral, thjesht për të shmangë ngarkesat që ka Serbia me Kosovën, dhe faktikisht më duket, faktikisht pronocohet presidenti serb, ministri i brendshëm, po si duket ju ran nga dora, se ata e nisën për gjithë madhe. Por nga ngarkesa që shfaqte personi, çështja vetë u çfryshi të Lumbac. Dhe ju bëtë të lumbac i vogël dhe tani nuk pëndjen më, po tendencë për të kryuar ekulibra dhe për të kryuar një lojt destabilizimi të situatës për mua ka patur. Ta shi e ka bërë Fationi, se ka bërë Fationi, këto shmanë kryimi grupit, dhe më thëmë. Grupi specialistëve nuk e gënjen do të. Nëse vjen një grupë specialistës me këqyën e vëndin gjarët, me deklarime, me gjitha si ka ndodhë në gjarëja, distanta qitjes, drejtimi qitjes, janë gjera që ne specialistët i gjejmë kollaj në momentin që gjenien nuk koordinojnë gjërat. Kështu që këtë kisha parasysh, domethënë, kurse fakti i të qenit i vogël në Vërburgje është problematik. Ju themi një rast me Burgjet. Se kush ja prishi mendjen si ndodhi tek ndodhi. Ju themi një rast është pak edhe pak poromor. Në Burgun e Beqinit po është vërtetë. Tek dera djathas ka qenë një klub që i thoshin klub i shaqës. Vjen i kthyer nga leja. Është vërtetë, vjen i kthyer nga leja dhe policia vënë thoshte shqyr që na erdhi, hajde futu hyr. I tha priti sik se ka radhë, tha polici. I futi një dy dobi te klubi i Shaqës, i futi një taratisur dhe i. Domethënë këto momentet për të kthyer vetë në burg janë shumë të diskutueshme, se nuk është se kanë kënaqësi njeriu për të kthyer në burg, domethënë atë je për më tepër që ai njeriu kishte probleme, se ai janë deklaratat, intervistat që ai dhe teme i barazonde me homin e jetës këthimi në burg. Por burgu me të sho, dhe më thënë, ka patu një tendencë që të bërës dhe një burg të në Shqipëri, për se kanë bërë, burgu ka qenë, kam përshtypjen, burgi apo i tipit në Holandë, dhe këshu në Zvicër, dhe më thënë, që këthejnë, shkojnë daljen, bëjnë jetën e zakonshme, thjesht këthejnë në darkë, pra nuk më duket në i burg që të jep nga kesa të jashtë zakonshme në kuptimin. Por a i ka patu të nditet e vetë, a i ka pas nevojë për psikolog, për psikiatër, për kurim, por një trajtim i shkuar keq. Kjo nuk e bën të pafajshëm dhe për më tepër kjo nuk e bën hero, domethënë, nuk kemi pse e glorifikojmë. Është një rast kriminal që duhet parë si rast kriminal. Thjesht mos i japim ngarkesat që nuk duhet dhe një grup i pahanshëm për mua, qeveria e Kosovës, të deklarojë. Me qeverinë serbe duhet ta ngrinte me aq mundësi sa ka. Si e ke parë? Fill pas Saratisjes, unë e kam ndjekur këtë situatë edhe në trajtimin në mediat e Kosovës, të herë pasheshme që me datë 7. Që me gjatë Saratisë, në 7 unë kam patur një prononcim, kam ngritë një shqetësim mbi personalitetin e këtij personi, ku kam vënë re që ka patur një munges të jash zakonshme të trajtimit të institucioneve të Kosovës, institucioneve korektuese, në drejtim të rehabilitimit dhe reintegrimit të këti personi. Ky person është arratisur 9 herë nga institucionet e vëdjes dënimit në Kosovë, po ashtu ka fituar nga liria 9 herë. Unë i pashë edhe para folësit që ishin në Skype edhe atë të ndërurin gazetar që foli, dhe Arsim Lani të fajnë në periudës së vuajtjes së dënimit sistemit në vitet 2000, por unë mendoj që pastaj bëri edhe një përgjegjës të gjithë sistemin 25 vjeçar të Kosovës. Po, unë sistemet. Po, unë mendoj që brenda atij sistemi, patjetër. Po ne po them, aty këtu është problemi, sistemi. Edhe në brenda këtij sistemi ishte edhe gazetari i nderuar. Sepse
ai tregoi që ka patur kontakte të herpasueshme me këtë person, por nuk pash kur një deklarati që ai ka bë autoriteteve, thirrje dhe ka vënë re se ka trauma të vazhdueshme ky person dhe nuk ka bë asnjë thirrje për institucionet, meqë është edhe gazetar dhe ka edhe gjitha mundësitë për ta bërë një thirrje, për ta trajtuar këtë. Ndërsa unë që ditën e parë që është arratis, i kanë bërë thirrje institucioneve të Kosovës të marrin masa për ta parandaluar arratisjen sepse ky njeri me datë 6 me masa do marrin kur ai masa po patjetër, patjetër sepse ato i kanë institucionet dhe mos ta tolerojnë sepse ardhja deri në këtë pikë ka ardhur si pasojë e tolerimit të institucioneve të Kosovës, duke marrë parasysh që ky ka kryer një vepër e cila është për të diskutuar. Duhet të parandalonin sepse unë e kam paralajmëruar këtë ngjarje pa ndodhur, kam thënë që Fatoni me këtë ngarkesa që ka dhe me këtë parashikime që jep vetes që është një hero i gjallë, ai do bëjë një akt të fortë sulmi ndaj institucioneve të Serbisë dhe deri tek një atentat që mund t'i bëj presidentit kryeministit Albin Kurti për shkak të bindjes fetare dhe për shkak të tolerancës fetare që Albini ka kryer me rrjetin e LGBTI-s, çfarë këto. Domthon, ai kishte shfaq këto shqetësime. Megjithatë, kriminali në gjithë botën është kriminal, por ne vetëm ta mbarojmë. Në mbështetje të kësaj tendencës, po them. Ta mbarojmë të ana fetare, e përjashton vetvrasjen. E përjashton vetvrasjen, po varet deri në çfarë pikë është. Nuk është përjashtuar vetvrasjen. Tani, ka pista nga ato ndryshme. Nuk, jo, ai dallohet kohë. Jo, ena fetare përjashton vetvrasjen, por në kushte në kushte të luftës së mos i vim se çfarë gjë. Kam këtë, pavarësisht që akti i tij është akt kriminal, vrasja një punonjës policie është akt kriminal, por ajo që dua të ngrisë si shqetësim edhe për institucionet të Kosovës dhe për median e Kosovës dhe për gjithë ato njerëz të cilët kanë influencë në Kosovë, duhet të bëjnë kujdes me përdorimin e këtyre influencave, me njerëz të cilët kanë probleme. Ne kurrësi nuk kemi djem për të na vrarë armët e Kosovës, armët e Serbisë. Djemtan nuk duhet vritet nga armët e Serbisë, pavarësisht çdo lloj situate, por duhet merren masa të parandalohen ngjarje të tilla, duhet të ishin marrë masa të parandalohen ngjarje të tilla, duhet ishin marrë masa që ky person të kurohesh brenda institucioneve sepse dukshëm kishte nevojë për kurim, nuk kishte nevojë për të ngritur emisione, janë bërë disa emisione për këtë njerëz, ku e paraqisin si një hero dhe kur një emision nuk u bë për ta ndihmuar këtë njerëz edhe për të marrë një shërbim shëndetësor. Gazetari tha që ministri i brendshëm tha që do ta arrestojnë, po pse çfarë do thoshte ministri i brendshëm? Edhe e quajti një problem shumë të madh. Si mund thotë ministri tha që ne do arrestojmë. Po çfarë do i bëjmë një që arratiset dhe ka kryer vepra penale? Do ta marrim ta përgdhelim, se nga përgdhelja e gazetarëve dhe njerëzve të tillë në Kosovë përfundoi ai dhe bëri një akt kriminal dhe serbi me të drejtë gjeti mundësinë dhe ekzekutoi dhe unë dyshoj që s'ka pas asnjë tentativë për ta arrestuar. Fare. Ato kanë prit momentin e parë që të dali thep shtjegës objektiv. Nuk kanë bërë tentativë. Kështu që ti kursejmë djemë të shqiptarë që të vriten nga armët e Serbisë. Si, a thua si, është ka që thjesht? Duke i trejtu. Shumë e thjesht është nëse kemi institucione korrekte, nëse kemi shoqëri korrekte, nëse kemi kohën mediatike që u jepet njerëzve ta shfrytëzojmë pozitivisht dhe ngrem 9 herë arratisje nga këto institucione, për çfarë janë ato institucione? Po në qofë se dikush ka një të vërtet për thënë, në me thënë, mediat të mos e dëgjojnë, të trajtojnë këdo si kriminel, aty brënda mund këtë vërtet, a i mund të diçka që të tjere duhet të dëgjojnë, unë së po them të trajtojnë si herë, po. Është i vetëmi person në Kosovë, është i vetëmi person në Kosovë që ka patë mundësi. Vetëm se kriminalizohet më shumë në burtje. Është i vetëmi person që ka patë mundësi të thotë gjitha, edhe në media. Pra nuk i ka munguar asgjë për të thënë gjithçka. Po kjo nuk ka qenë domosdoshmërisht problemi pse ai ka shkuar deri këtu. Sa ai ka pasur mundësi. Problemi që ka shkuar deri këtu, arrestimi se ai është arrestuar edhe para 15 vjeç. Ka qenë 13 vjeç kur është arrestuar për herë të parë. Ka grabitur një armë dhe është detyruar bashkë me babain ta shoqërohet në komisariat dhe ka dorëzuar armën. Ka filluar më parë se të bëjë vrasjen e ushtarit rus dhe ka patur problematika dhe trauma të herë pas hershme. Ky njeri ka pas nevojë të kurohet, jo të bëhet hero ku nuk ishte hero, se vepra të tilla nuk janë vepra heroike, janë vepra kriminale. Dhe përfundon pastaj i vrar. Mirë, ta fus edhe Pleurat Saliun në qoftë se e kam gati nga regjia. Pak e vështirë për të menaxhuar kohën sot. Pleurat, shumë ndjes për vonesën. Shumë ndjes, po. Faleminderit fare. Shumë zonja Jonida që më keni ftuar dhe kam nderin të jem kë i lidhur në përmes
telefonit në këtë studio dhe të pranishme ti përshëndes atyre, sidomos zotin Dritan Gojaj shumë, sepse deklaratat e ti ishin mjaftë sakta, po ashtu edhe të kolegut fundit të pojqoj koleg të panelit, kështu që qka do që di dhe qka do që mbytmi, do të mundohen të them atë që di edhe të vërtetën si shtënë që në profesion. Okej, një sqarim të vogël që më vjen tani, për para se të filloj edhe të marrë edhe mendimin tëndë pleurat, nga arsimi që po në ndjek dhe që ishte në pjesën e parë, dhe është një sqarim, Zotë Basha, që e bëm për ju, dhe më thotë që une kam përdoru ndikimin tim dhe kam vendosur kontakt me nënën e Fatonit, me Ministren e Drejtësisë, për t'ja bërë të njohë shqetësimet që kishte Fatoni. Dhe ato janë te kaluar, nuk janë marrë në konsiderat. Do me thënë, në një lojë forme, arsimi thotë që po, une kam përdoru ndikimin tim, që ti them autoriteteve që ky njeri ka nevoj për trajtim. Për të qënë, po, për të qënë... Pa tjetër, në me dhënë se jo gjithmon ju japi mundësin njerëzve të thonë gjithë gjërat që kanë bërë, askush nuk do donë dhe t'i jepë të sot prioritet protagonizmi që ka bërë njëri që ka bërë tjeti, po për të kuptuar thelbin e kësaj historie. Pleurat, si ke parë ti këtë gjarje? Qëfar do me thënje ka për ty? Për te ngarkesës politike që ka marë, dhe sa gjasa ka që politika midis e Serbisë dhe e Kosovës, ta qoj këtë ngjarje për te atyre limiteve që kjo ngjarje mund të mbaj? Zonja Jonida, unë jam gjatë në media dhe Fatonin e një veprën e ti dhe personalitetin e ti e një qysh prej rastit ku ka ndodhur me vrasjen e ushtarit të rus, edhe sa për informacion, jam edhe duke punuan këtë drejtim, po kam informacionet sigurta se ky rus i vrar ka qenë pjesëmarrës në vitin 1998 në masakrën e Izbicës, dhe Fatonit nga atë kohë kanë ardhur informacione dhe fotografi bashkë me disa të tjerë, që ky është ushtarit që ka qenë, si me thënë, legjenar në ushtrinë sërve dhe ka marrë pjesë në masakrën e Izbicës. E dijet ka ka ndodhë aty. Nuk ka qënë një ngjarje rastësishme, dhe me thënë Fatoni, atë ngjarje ka bërë brënda kontekstit që ka pasur parasysh. Sakt, une, nëse e kini pa, e kam intervistuar edhe mikun e ti të ngusht që ka edhe nga ai fakt e ka Fatoni ndaj të babës e ti, dhe një qysh në filet e ti, aty ka marrë pjesë, do të thot, ka qenë do është bashkarisht dhe është akuzuar se bashkë pjesë marrë në vrasin aty rusit, po më pas Fatoni ka të rje, ka thonë që kam qenë vetëm. Aty rusit, aty ushtarit rusë, po shprejnë nështu, ja kërkon një cigare, një vajzë e Kosovës, edhe ajo është e larguar nga ajo vrasje dhe nuk është përfshin nga Fatoni, më pas ushtari rusë të në tonë tja e cigarën asaj, kënë gjitët lartë, ja merë automatikun, dhe në ato momente zbret poshtë, në momentin kërë e qonë në dorën tek arma, tek brezi këtu i pistoletës, apo altisë, si që themë në Kosovë, aty tani ka shkrep Fatoni dhe vranë ushtarin rusë. Kënë një kohë largohet edhe mbetet në arratime pas dorzohet. Dhe denimet që janë dhënë është minimale, por nuk ka qenë denim që Fatoni do të mund të risocializohet në shoqërinë kosovare. Të kuptoj. Pra të shqiptare. Dhe aty ka qenë gabimi fillestar i institucioneve ndërkombëtare që e kanë që orientuar në jetë Fatonin se qka dhe të bëjt pas. Denimi ka qenë shumë i vogël 5 vjetë, sepse ka qenë i mitur me ligjët e ishë Vuzavisë. Më pas, Fatoni edhe në atë kohë është arratisur, por krimet apo veprat e tjera, apo e që i kështu përshkak, për du të kemë njësë për familjen, më së përdori tema më të randa, sepse është situata si është dhe endë nuk e kanë trupin. Më pas, Fatoni merë pjesë në disa plaçkitje, në disa sunme tjera ku plagurësën 4 policë Kosovës dhe i ngarkohen, i bënë gjitha këto vepra bashkë dhe e merë dënimin më pas dikun ofër 28 vite. 25 dhe 28 vite nuk e kam shumë të sakë.
Mirë po, fatoni me pas, shteti Kosovës, në shtetin e Kosovës, në institucionet e Kosovës kanë qenë, po i quaj këtu gjithë miqë që fatoni ka pasur, sepse fatoni thire që ka qenë pjesë UÇK-s dhe thonë të gjithë, në krye të institucionet, drejtësise të burgjeve kanë qenë edhe miqë të ti, që kanë njohur, kanë ditur se çka bën fatoni. Atëherë, nuk është që tani shteti dhe institucionet kanë bërë keq me fatonin, sepse fatoni tani është 40 vjeçare, ka qenë moshën time, është i moshës time. Pra nuk është tani që ka bërë ky shtet, tani institucionet aktuale. Këto në vazhdimësi, shokët e ti, miqët e ti që kanë qenë institucione nuk ja kanë dhënë mundësin, edhe nuk e janë marrë me fatonin se çka të bëjë, çka duhet të bëjë, apo si duhet të cilët. Fatoni ka qenë njeri fjallës, kuptohet edhe vetë polisë të pranojnë që kur e kanë dërguar njerë tek mjeku me duar zgjidh, e kanë bëjë fjallën dhe nuk është larguar. Por, fatoni ka pas një të keqë se përjetime që i ka përjetu në kohën e unikut, nuk kanë arritur institucionit deri së është larguar herën në fundit që ta kuptojnë edhe të marrin seriozisht dhe të thrasin psikologës e psikiatrëve të mirën në të. Fatonit vetëm ka filluar të ngarkohet psiqika ti me kreta të vujtje që i ka pas 5 vite, sepse kushdo që ka përfunduar në burë në kohën e unikut, asë një nuk fletë mirë, asë një nuk thot që edhe për kundër që kanë qenë ndërkombëtar, aty kanë dërguar persona, apo ushtar, apo polit, që në shtetet e tyre ka qenë një katraure vërtet në sistemin e buzheve drejtësis. Dhe gjithmonë fatonin e kanë pasë si një target, ku në unikut pse vrajti, do më thonë, ushtarin rusë, e kanë dërguar në veri, njeri fmin e mitur, pra 15 vjetë me dërguar në veri, që sot unë po të kryej vepër, diçka, sot po të më thot që duhet që është në veri, jam kategorik dhe mund, duhet do të bëja gjithë shka që mos shkoj atje. Sepse endë sot atje në veri është merrit merrit që ka ndonë në buxhet. Pleurat, ku do t'a vendosë e gishtin? Kush është përgje, përveç fatonit dhe historisë dhe fatit të ti të keqë? Të gjithë këtyre rrethanave që jeta i ka sjell, le të themi që ai të japë më të keqen e ti, apo të preket pjesa më problematike e psiqikës së një njeriu. Nga autoritetet, në kohë të ndryshme, kush duhet kishte bërë diçka dhe nuk e bëri? Nuk e bën se s'dinin, nuk e bën se nuk e menduan që mos veprimi apo veprimi në këtë lloj forme do të krijonte nesër një situatë dhe një ngjarje si kjo që po diskutojmë sot, që sigurisht në kontekstin që është Kosova dhe Serbia do të përdorej pa dyshim. Unë po dua të ofroj çka di deri më tani për ta kuptuar aty se kush ka fajt. Në një kohë, fatoni Burgoset, pra pas i të rikëtet nga Aratia, Burgoset dhe e dërgojnë në Burgun e Dubravës. Dhe aty qëllon i drejtor një i nacionalitetit Bosniak, dhe kur shkon në atë kohë ministeria, ministre e drejtësis, që nuk është këtë tani, ka qënë dikush tjetër, dhe shkojnë edhe nga ndërkombëtarët, a i krenuar të të Burgu im është më i sigurti, dhe nga këto së në largohet askush. E këto kanë qenë ato pasoja që i themon që i ka përjetuar nga kohë në mikut dhe kanë vazhduar që trajtojnë burgjet në Kosovë si një vend ku aty shkon një për të vuajtur dënimin që ke bërë gabimin, po aty shkon edhe maltretohesh, aty ka kapë, mbi kapë dhe nuk merë masa askush, aty ka njerëz në burgjet aktualet Kosovës, ka njerëz që organizojnë vetë burgjet, drejtori është sa për të marë pagina dhe sa për ta kete emërin aty drejtori. Apo guptonë, dhe këtu etapa etapa, ose ku fatonit ka filluar të i rëndohet gjëndja, edhe mentalisht, por fatonit ka edhe një gabim dë vetin që ka bërë, sepse nuk është hapur edhe me mediat tjera. Ai ka dashur që të ketë besnikri vetëm tek mediat apo gazetare që vinë nga rajoni i ti. Unë kam provuar so herë. Ma djetë fundit kër e kam gjetur një kontakt në përmes diku tjetër, e ka pyetur direkt nga është kjo gazetare, ai ka thonë është i Prishtines me prej ardhe nga Lipjan, ka thonë jo nuk deklaruam për të. Apo përton, ai ka bërë
ai e ka e, e, është ngarkuar më pas edhe ka menduar se gjithë po ja dojnë të keqen edhe vetëm rajoni i tij. Mund ta shohësh edhe në deklarata kur ka folur Drenica, Drenica, vetëm Drenica, Drenica. Gjithkush e kupton, edhe gjithkush e thot vendet e shenjta në Kosovë janë Drenica. Nuk janë Prekazi, janë Skënderaje dhe Drenaze, kuptojmë ato. Mirë po kjo është ajo mbyllja që ati ka shkaktuar, sepse ai në vetë vete ka menduar që media tjera e dojnë keqen e mund t'i bëjnë dëmë. Ska mund, asë një media nuk i bëjnë dëmë, ska si t'i bëjnë dëmë dikuna. Ajo është dashur të hapet, ajo është dashur të shkojt bëjnë kërkesat të mediat, me pastaj mediat, tha kolego që nuk duat polemizoj me të se mund t'i dhnuat e nuk kam qërë t'i dhnuat me kolegë mirë, po thët që unë kom kontaktuar para se kryet vepra. Nuk e di kolega, a e ka lajmrua në institucionin, sepse profesionin a thët, kur një diçka e di, kërve falje, duhet t'i lajmruesh edhe institucionet. Nëse ka pasur numrin e kontaktit, që Viber, është dasht të barë tek institucionet. Nësët, nëse dojmë me bënë një test për korupcionit, do të lajmërojmë policinë që ato mjetët i marëm nga policia. Jo, të unë vazhde kontaktin me të dhe asgjë, sepse po ta kishte lajmëruar dhe të tregën të institucionet drejtsis, siguris, që kam pas kontakt, kjo është numri, nuk besoj që kish me arë deri këtu. Qartë. Nuk besoj që vatoni sot do t'ishte i vdekur. Reagimi, e kuptoj, reagimi i Albulena Agjiu, si të shdukur? Reagimi, unë vetëm tek kjo ku thot që ka apo ka një organizim nga Serbia që ti menaxhoj apo ti largoj të burgosurit që kanë vepra kriminale. Aty e ka bërë një gabim, një digresion që nuk do duhet ta shkruante, por në përgjithësi deklarata e ministrës mund duke që është deklarata një pushtetare që ka një institucion edhe që drejton një digaster qeveritar. Por tash që duhet dhe Ministria Drejtësisë, duhet të filloj reforma urgente në burgjet e Kosovës. Urgente janë imediate, nuk mund pritet më sëpse ke kapo e kapo, shinë të këtë. Ka gjasa që të ketë të tjerë faton në burgjet e Kosovës? Pas fatonit ka ikur një tjetër, para fatonit janë edhe 5 tjetër. Është Shanit Merë një që paracitet, a është i larguar, është dikun në Serbia, apo nuk, janë njerë që si nuk mund t'i bimë fje, unë nuk mund, nuk e di, a këja që ka bënë to, që nuk i thret, që nuk merët me këto. Apo kupton, nuk është tu vetën faj i Ministrisë Drejtësisë, nuk është as i faj i Ministrit Punëve të Brendshme, sepse dijen darja përgjësive, tu bje krek put, faj tek Agencija Inteligencës Kosovare. Zoti Recepi, një ndërhyrje, po sigurisht e Zoti Gojaj edhe Zoti Basha mund të e që ta shpërndajnë pak diskutimin. Po, a mundëm vetëm edhe një të athem. Unë pak para se të vritej fatoni e kam lexuar edhe media kroate, po ashtu edhe një disa media që nuk janë të kapur në Serbi, që fatoni është i zënë dhe vetëm pritet kur do të ekzekutohet dhe do të ndryshohet lokacioni. Sepse njerë ministri i Sërbë, Dačić, ka thënë që fatonin e kapo, me pas ka dalë reagimi se ma kanë devijuar deklaratën. Pra, duke njohur Sërbin, duke përjetuar vetë në kurën time dhunën dhe organizimet edhe ato që ka bërë Sërbia, unë dyshoj, ende dyshoj që... është vrarë kur, sa ko për para deklarimit? Mund, jo që është dërzuar fatoni, po, mund t'jenë shpenzuar ose e fyshe. Deklarimit të njarjes, po. Sepse njerë doli që është vra, e ka vra pëllitin me armën zyrtare, me pas i doli aty arma u qëkë, me logo të u qëkës. Me pas, nuk e dija keni parë një foto, në ka pozicioni që e tregojnë fotën, fatoni e kishtë një pikë tu, më vonë delë dhe veshë ishte këtë ndryshe dhe ftyra ti ishte këtë ndryshe. Pra, unë duke njohë Sërbin dhe duke përjetuar vetë në lëkutin me dhunën Sërbe, dyshoj që fatoni është vra adet. E kuptoj, manipulim të ngjarjes nga Sërbia ka pika të paqarta, pikpyetje shumë të mëdha,
ka në lidhje me vrasjen e ti? A është më tepër që familjarët kërkojnë trupin, duan evidenca dhe ky është një detyrim i çdo shteti normal? Kam kërkuar edhe kam dashur çka ja atje, por duke pa rastin që kemi pas në 16 korrik qëshor pak vitit kaluar ku jam sulmuar dhe më kanë rekomanduar mos shkoj, sepse unë kam dashur shkoj në vendin e ngjarjes, që kam përjetuar edhe organizime tila vetën nga policia sërbe sa ishte këtu, në familjen time, dhe një shumë mirë sistemen dhe organizime që ka i bëjmë ata. Ata e në gjendje, vetëm një të thëmë, në vendin ku kam banuar në Dardani, një komshin një unë i sërbë, nga ka thonë që jemi në gjendje gjithmi tanë të djegin, të fuzësim në furë druve, vetëm të alemë fanjuve. Këto, e tha Zoti Gozaj, ky është momenti që ta kanë dashur ta bëjnë një baraspesh, momentin kër kancelari Gjerman ka ardhur në tërbi dhe aty të thuet se keni po që kancelari Shult asë nuk ka kërkuar ekstradimin e Radoqiqit kriminele që është me akt akuz nga prokuroria. Po, pastaj është edhe më e rënda mediat në Serbi se çfarë organizimi anti-Kosovë dhe çfarë shpifje të mëdha. Këto e dim, zotë Recepi, çfarë do të shtoja? Jo, do të shtoja këtë njërë, pikës pari njërë persona me këtë lojë rëzikshmërie, nuk duhet jenë në këto lojë burgje të avrë. Ky është problemi që do të ngrinë në ratë parë Ministrë Drejtësisë. Personat dëshuar për një brasë, si të dhanë intervjisët, me tila nga kesa penale, në burgje të avrë do t'jenë personat që janë akuzuar për veve penale të ullëta, jo vjede, jo tjera, jo tjera. Përsa i takon faktit se mora shkaz dhe nga jo që thatë më pas, përsa i takon faktit që ka patu një tendencë nga Serbia, jam të qishë dakord me ju, por do bëni mirë që të siguroni dosjen dhe do shta dhe ne nga Shqipëria, ose do shta dhe ju keni specialistë shumë të mija tjetë kurit, mund t'ju afroni ndihmë, do më dhe. Sa do ta kenë stimuluar në gjarën, do më dhe në temi gënjeshtra del, do më dhe. E parë në sytë e një specialisti, nuk gënje do të, vetë vrasja është dalushme, vrasja në distancë tjetër është dalushme. Nuk ka për të lënë Serbia, nuk ka për të lënë Serbia të bëshëri e tim, jo. Zoti Recepi, si do të mësojmë kohën e ngjarjes, kur ka ndodhur? Si do të mësojmë kohën e ngjarjes? Tashi, nuk ka krim të përsosur, du më thëmë. Zotëria tha për spostim lokacioni, Fationi ka pas telefon me vete. Që që lokacioni që ka levizur, kuptohet që gjetë kolaj. Polici ka pas telefon me vete. Polici i vrarë. Dhe në të zhvend ka qeni dhe lokacioni dhe policit. Nuk ka gjerat pas basme këshu nga pikpame profesionale nëse do ketë një jetim të apur. Që që këtë duhet të thua, këta njerëz me këtë lojë rizikshmërjes të duhet të themi, do më thonë, se pas luftës ka patë njerëz plot që u kriminalizuan, duke mos edhur batë mbi luftën eroike të Kosovës, po njerëz që batin nga kesa emocionale, nga kesa kriminale, se kam për Fationin, se Fationi është një rast të keq trajtuar, njerëz që duhet batin nga kesa të lartë të kriminale, nuk duhet t'jene këto burgët të apër, duhet t'jene burgët të sigurisë të lartë. Jo, jo, kjo ka qenë fundi, do të thot, ati kam betur 10 vite 5 muaj, se kam në Fationi, kam në Barim, kolegët që kishtë në zyra i kanë probleme. Bull, ka plot, do më thëmë, janë njerëz me nga kesat të lartë kriminale, nuk mund të rinë në burgje të apurë. Okej, digjo, atë ju propozoj diçka, ne i bërë një telefonat sot me... Në base na jep një tjetër këndvështrim, ose në base ma jep një të dhënë tjetër, për ta mbyllur edhe për të dalë një konkluzion, një ngjarje që besoj do të mbaj gjithmonë me kuriozitet dhe me mister, deri sa të zbardhen detajet, po e vështirë po të marrësh parasysh marrëdhënien që ka në autoritetet e Kosovës me autoritetet e Serbisë, në një kontekst tjetër do ishte gjithçka shumë e thjeshtë dhe nuk do kishte këtë ngarkesë, po të shohësh live-in e emisionit në YouTube, aty ka shumë tension, shumë përplasje, disa që i quajnë hero, disa që sigurisht e shojnë gjarjen më ftohtë. Disa në quajnë filosër për shumë. Po, ka shumë përplasje, sepse në këtë kontekst zhvillohen këtë ngjarje, prandaj dhe marrin këtë ngarkesë që e Brejti Idritani që në fillim të bisedës me të drejtë. Po çfarë do doja të thosha ishte një bisedë që kemi bërë sot me nënën e Fatonit, zonjën Shekria Ajrizi, një telefonat të cilën ajo na e ka autorizuar ta transmetojmë, dhe në pamundësi për ta pasur në lidhje të drejtë për drejtë, për shkak të ngarkesës emocionale edhe për shkak të kësaj ore të vonë, unë do doja ta dëgjonim edhe më pas të jepnim një mendim të fundit bashkë edhe me pleuratin që e kemi në lidhje të drejtë për drejtë me Skype. Regjia, e kemi gati telefonatën e zonjës Ajrizi, po ta dëgjojmë. Se shtetit ja dërzuva 15 vjeqorë, shtetit mojt e 23 vjetë.
Ju s'keni pas asë një kontakt me djalin, kur e keni pas kontaktin për ertë fundit? Me djalin me këmë pas kontaktin me një korek ka orë dikend, ka ne eri me tre korek. Ka më leje nga burgë, u konë shumë i regullë, u konë shumë... Aj, i ka bo atë vërëci, ka ikë, 8 herë t'ke e nanta, u ikë pe i... Si s'ka pas drejtësi për ta. Përshë ata i ka bërë, ka pasur në një shqipësi. Ai i ka dosh lirin. Ai i ka dosh lirin. Shkur shqip lirin. Për liri ka luftu edhe si 14 vjeçari. Po, e di... Luftës edhe lirin si avan kur, edhe lirin jam ohun gjithë. Ai ka shpreu në një shqetësim kur ka ardhur tek shtëpia për ertë fundit? Jo, absolut jo, absolut jo. Absolut. Ju jeni në... Jo. Jeni në djeni si trajtoja i në burg, a shprejte do një shqecim? Po, e kom gjithë, e kom shprejë, gjithë e kom shprejë shqecimet, gjithë e kom ditë shqecimet, e kom ditë maltretimet e ti, e kom ditë që shu trajtu si 15 vjeqor në përburgjet, ku e më thoma traumat, e kom ditë ku mojt me njerëzit me 30 vjetë i denun, me 35, ku kom 15 vjeqor, e këmë ditë kërë e këmë potë lidhën me si më gjirë në tre vena, e këmë ditë që u doshtë se i më tërë më trajtu në burgun e Lipjanit, nuk u trajtu, vendimi është që u trajtu në Lipjan, krej këtu i këmë ditë. A i ku ka qëni, ku që ndronë të edhe, më thë në cilin burg që ndronë të së fundëmi? Në për të në burgjët. Në fund fare, tani, para si të arratisej? Para si të arratisej në burgun e Smyrë Këndicës. Fatë kështesh kësi mitër ka qëndru mas shumë të në burgën e Mitrovicës në Veri edhe në burgën e Prishtines në Prishtin. Ashtë edhe intervistën që këmë bëhonë në bëjmën e tim, krevetin e betonit që ka fjetë. Ka fjetë në krevat betonit? Po. A i nuk ishte në Serbik, ishte në një arsye, ju kështë ndë një gjë për ja, ato anë i ato në kur farë djeni në skim, asë nuk e mbyt, asë jim djeni, asë që shka ndëvë, asë që shku, asë që shohi një asë kur, absolut. Ju mendoni që i ka ngritur kurth? E, ato shtetje e din, në dyrës shtetje të kohë. Në ku ikë për shërbës temë, ose për ishë në bërë një sistemë, ku ikë për shtetit. Juve keni... Ato ishë aty shtetit. Juve keni pasur në një komunikim me ministrin, ju kanë marë... Dikush... Ja, s'na kanë morë asë njerë, asë një... Sa do pak një shkrim, sa do pak dhugë, një në kushtlim s'na kanë bo. E kuptoj... Dhe me keqja është, pasi me të cuna është kanë ehtë dike, pasi janë të ujë arrestuat. Shteti ju. Me artanin keni komunikim? Falemderi. Po, normal, se djole ka. E di, por a do vithem, apo? Urna? A do vithem? Do vi në Kosovë? Të këqyru, të këqyru. E, kuptoj. Të këqyru. Kjo ishte biseda me zonjën Shekrija Ajrizi, nuk e di në qofë se kuptua diçka më shumë se që kemi diskutuar tani, po për ta mbyllur paka shumë, si me ndonë që do të vazhdoj të trajtojt kjo njëjarja? Edhe kush, a do nëzjeri dikush mësime dhe dura nga kjo njëjarja, për ta trajtuar si duhet? Është shumë rëndësishme që kjo njëjarja të analizohet thellë në institucionet e Kosovës, unë e kam vënëre edhe në komunikite me përpashme që ka një neglijencë në të drejtim, institucionet e korektuese të Kosovës kanë probleme, por ndoshta kjo ka ardhur dhe si institucionet e reja dhe kanë patur problematika, por dhe veprat të cilat janë në një farë mënyre konsiderohen si vepra patriotike, por që në legislacion janë vepra penale, janë munduar të trajtohen ndryshe dhe është një gabim që është bërë dhe me Fatonin i cili pastaj përfundoj si përfundoj. Mendoj që institucioni, ajo që unë e thashe dhe pak më përpara që nëse do kishtë ndërhyr institucionet e Kosovës mund të kishin përndaluar, po mund të kishin përndaluar pasi mund të fusishin negociator si që ishte nëna dhe ose prindrit apo vlaj dhe mund të kishin bërë një përndalim. Gazetarët kanë patur kontakt her pas hershme dhe deri tre orë si që deklarua dhe këtu tre orë para se të do të ngjarja vrasjes e policit, pra nëse këto komunikime do ishin transferu
shkruar tek institucionet dhe institucionet do të kishin përdorur dhe do e kishin marrë seriozisht, por jo të mos i vlerësoni këtë situatë, sepse un kam parë edhe një ish zyrtar të lartë të qeverisë Kosovës kur un kemi qenë në një bisedë në studio dhe kur un i thoja që ai ka probleme çëndetit mendor dhe do ju sjellë pasoja pasi do të tentojë të hakmerret për ngjarjen e veriut të Kosovës ku mbeti i vrarë një punonjës i policisë Kosovës. Dhe ai do të tentoj tani që është rratis të bërë. Nuk e merrin seriozisht, thonin pse i jepni kaq rëndësi kësaj gjëje, ai është një gjë pa vlerë. Pra, nuk duhet trajtuar gjërat kështu, duhet marrë me seriozitet, duhet marrë parasysh dhe sa delikate është situata e sigurisë në Kosovë. Këtë ju thash, tekstualisht të ju thash, dëgjoni, keni një situatë shumë të rënduar, shumë të ngarkuar, dhe Serbia pret momentin më të vogël, një ngjarje shumë të vogël, ta bëj shumë të madhe për ta barazuar me ngjarjen me veriun e Kosovës. Dhe me këtë qëllim, mund të sajoj, sepse strukturat e sigurisë i ka goxha të zhvilluara, dhe me duke marrë ngjarje reale dhe duke inskenuar ngjarje të tjera, ajo mund të përshkallëzojë situatën. Kështu që në këtë mënyrë duhet marrë masa që ngjarjet që vinë si pasojë, siç ishte edhe rasti i Fatonit, të parandalohen, që të mos shkojë më tej dhe mos përshkallëzohet situata. Dhe kam kërkuar dhe njëkohësisht që institucionet të cilët monitorojnë dhe menaxhojnë sigurinë në Kosovë, institucionet ndërkombëtare, të ndërhyjnë në këtë rast, sepse nga një ngjarje kaq e vogël mund të dalim tek ngjarje të cilat nuk kthehen më pas. Ato të mund ta përdori dot Serbia këtë? Më shumë se sa kemi parë këto ditë? Jo, nuk besoj se do përdoret më shumë se ç'është përdorur. Nuk duan apo nuk kanë mundësi çfarë përdorin më, për arsye se fatkeqësisht Fatoni është i vdekur dhe unë e mirë kuptoj edhe deklaratën e tij më së tepra dhe e mirë kuptoj në atë pikë që e shoh që ajo ka folur në mënyrë të qetë se nuk ka dhimbje më të madhe sa prindi të varrosë fëmijën. Kjo është dhimbja më e madhe që mund të ekzistojë sot. Ata kanë parë trupin. Ata dinë edhe një lajm. Do kohë për të ardhur trupi, sepse këto janë procedura që ndiqen, por nuk është se nuk do vi trupi. Ai nuk ka përbën. Trupi është çështje familjare, më nuk është çështje shtetërore dhe nuk është çështje e vet këtij problemi. Nuk përbën më asgjë. Unë do të uroja që nuk kam punë me institucionet e Serbisë. Ato mund të flasin si duan, le të përdorin si duan, le ta bëjnë si të duan. Pra ata Serbia i ka bërë këtë gjë. Në jetë tjetëve me shqiptarët. Serbia do të thotë serbe ato që do të thotë atyre. Unë kam institucionet e shtetit Kosovës, pra ato nuk duhet të keq përdorin raste të tilla për nevoja të brendshme politike. Qoftë për të mëluar diçka tjetër, qoftë për të goditur diçka tjetër, qoftë për të goditur Serbinë në një tyre raste, pra siç është rasti i ministres në këtë rast, pra të mundohen të jap zgjidhje dhe të mos keq përdorin dhe të mos luajnë me fatkeqësitë e këtyre njerëzve. Fatoni ishte një fatkeqësi me një jetë fatkeqe, një të fund fatkeq. Është e dhimbshme që edhe sot vazhdojnë qeveritë luajnë me fatkeqësitë e njerëzve edhe kur ata kanë vdekur. Në kuptoj. Si mendon, Zyrtar Xhepi? Atëherë unë kam... Do të mbaroj kjo histori me kaq apo... Po e fillojmë, pikërisht, po e fillojmë, e para një ngushëllime më tamës për birin, do më thonë, edhe ishte një deklaratë që thjesht prekset, do më thonë, nuk është në tha diçka në lidhje me ngjarën, thjesht një njerëz. Ajo histori që dihet domethënë, ke trajtim në veri dhe ndoshta jam i bindur se i mshojnë të gjithë që është e vërtetë. Për pjesën serbe, unë deri, le të themi deri dje domethënë, ose edhe deri sot, kam përshtypjen që është një tullumbac që përpëson një çfarë të lehtë domethënë. Pati një tendencë kështu për të krijuar një lloj ekuilibri, por nuk krijohet ekuilibri. Banjska ishte Banjska. Ki parasysh trupa elitar të stërvitur special me një rast aksidental, do më thënë le të themi, një njëri që ka tronditje të forta psikike dhe në qofë se ka kryer, sepse unë e shofë me pikpyrje këtë histori, ka dhe pikpyrje të veta, në qofë se ka kryer vrasje dhe në qofë se ka kryer vetë vrasjen, nuk mund të barazohet, do më thënë, me një krengritje të armatosur të mirë organizuar. Kështu që në këtë rast kam përshtypjen që edhe serbët vetë janë dijen që nuk mund ta shfrytëzojnë. Nuk është gur peshë që ngrej gjithë një gur i vogël të ngrej gjithë të shkëmb. Për sa i takon autoriteteve të Kosovës,
thash me atë pjesën që ngrej grupet i morë special, pajtohem me ministrin, jam ndoshta i datori, por ministri del për detyrë që të kontrolloj, më vjen mirë për faikun që e pasë parashiku, respekt dhe profesionalit, dhe më thënë. Ministria duhet të ngrej detyrimisht një grup pune urgent dhe njerëz me precedent penal, Elan Fationin, po pamë ca emra tjera të jenë në atë burgu në Hapur, do më thënë njerëz me precedent penal të rënd, nuk duhet të jenë në burgje të Hapur, skandalose. Ky është një pësim... Në burgje të Hapur, mund tjetë një letemi tipit që që fusim në përvjetin e gjenërin dhe këtim pale... Fatoni me në në tjera ratisi nuk i ta konde. Nuk ta si loj legislacioni që mund të qërë në i burgë të Hapur. Nuk mund të rritë aty. Dhe kjo pastaj i hedhë poshtë gjithë deklaratat e Ministres Drejtësisë që fletë për konspiracione dhe për përdorje, kur ndërkohë vetëm ky detaj do të ishte shumë i rëndësishëm. Duhet shkëlqyer më mirë ministri, unë mendoj që duhet shkëlqyer më mirë. Rasti, kemi folur edhe pak përpara bashk, rasti i një ish ushtari të UÇK-s të ndaluar në Maqedoninë e Veriut. Në këtë kontekstin e diskutojmë qoftë edhe ngjarjen e Fatonit, qoftë edhe gjithë këto ditë të ngarkuara me lajmërime, paralajmërime për rritje të tensioneve. U le të themi Kosova është e shqetësuar për një skenar që po përgatitet edhe mund të ndodhë. Rasti i Maqedonisë është ajo që thash pak më parë që po keqë përdoren historitë e njerëzve, fatkesitë të tyre për interesa politike. Qëfar të ngjashme ka me rastin e Fatonit? Ku është ngjashmëria? Një ngjashmëri si rast, po është thjesht keqë përdorje. Njëk, pra kemi një rast të një personi cili ishë pjesëtarë Këshillit Shqiptar të Kosovës në zonë operative në Rodimës. Serbia ka nxjerrë një listë që kur mbaroi lufta, për 250 vetash, ishë pjesar të ushtrinë shqiptare të Kosovës, cilët i kërkon për terrorizm në Interpol. Dhe kjo listë ekziston edhe në Maqedoninë, edhe në Shqipëri dhe kudo. Edhe Shqipëria i ka bërë disa rendalime të këtyre personave që vinin nga Kosova, pastaj është rënë dakord midis Ministrisë Brendshme të Republikës Shqipërisë dhe Ministrisë Brendshme të Kosovës, është bërë një listë e veçantë ekstra kësaj, dhe në momentin që personat hyn dhe rezulton në sistemin TIMS që është në kërkim nga Interpoli, policia jonë shef këtë listë, nëse rrasë e ke emre në këtë listë, atër e lëtë kalosh, në rrasë e jo, indalon deri sa të merë okej nga zyra antiterrorit në Tiranë. Një të gjendohet dhe në Maqedoni. Por ndalesa në Maqedoni, këta njërës kanë lëvizur edhe në Maqedoni, dhe nuk janë ndaluar asë njërë. Ta shpo mendrimin e pushtetit në Maqedoni. Dhe kur është momenti që pondrojnë dhe pondajnë pushtetit në disë partive që vetuan pushtetit. Partia që po lë pushtetit, me ndikimet e saj brënda qeveris, brënda atyre strukturave që akoma nuk kanë dorëzuar të maqedonësve, e ka bërë këtë ndalesë për të krijuar idenë që këta që erdhën në mbështetjen e Albin Kurtit, ja e shef janë kundër UÇK-s dhe sa erdhën këta arrestojnë pjesëtarët UÇK-s. Prandaj them që po përdoren jetët e njerëzve për qëllime të thjeshta politike, për të goditur kundërshtarin politikisht, për të goditur atë tjetrin politikisht, dhe njerëzit e thjesht po epsoi Fatoni, po epson ky ushtari i cili po rrit tash në burgët e Maqedonisë për të treguar gjoja shqiptarëve se qeveria Albin Kurtit është kundër UÇK-s, e asaj edhe në ata e ndaluan ushtarin UÇK-s. Andaj polozët në të aspekt. Për kjo është e turshme dhe skandalozë. E rezikshme? Absolutisht. E turshme dhe skandalozë. E rezikshme? Absolutisht. Qa rezikshme ka? Ka rezik. Reziku i parë është kryon një urejtje ndaj klasës tjetër, pra ndaj pjesës tjetër shqiptare, dhe përdoret që shqiptarët e Kosovës në të mënyrë me shqiptarët e Maqedonisë, me këta që erdhën në pushtet, ne s'kemi punë, se këta janë anti-UÇK. Pra, krijon këtë idenë. Dhe dyta, në rast se flasim për të çështje të sigurisë, siç po thotë qeveria e Kosovës, kush mendon dhe çfarë mendojnë këta se do t'i shkojë parë në ndihmë në rast të një përplasje me Serbinë? Mos mendojnë këta se do të vinë nga Amerika? Dhe më të parë që do të ofrojnë për ta për armë janë ta ish pjestarë të ushtrisë shqiptare të Kosovës, të cilët kanë mundësi të kampin armët, si puna jonë. Ka dhënë prova, se do të kemi, rase të tilla, atëherë sikush thotë, po përse duhet luftojmë sërish? Pra, të gjitha këto ndikojnë në këtë. Dhe për një ndërrye kam lejë, domethënë. Po, patjetër, patjetër, patjetër. Para një herë ndjes domethënë se nuk marr targetin që jam kryetar shteti, po të isha kryeministër domethënë, për vetëm për jashtuar një kështu larg qoftë vras me pagesë asnjë ushtar të çikës për asnjë lloj kërkimi të ndalojnë në Shqipëri. Kaq. Underground mund të jepet një porosi e tillë, tash nuk kemi pse i krijojmë probleme njëri tjetrit, bolla ka krijuar bota domethënë. Në këtë kuptim flas kur s'ka probleme. E kupton sepse me të drejtën ka disa vite që po luhen disa politika për çarse mes shqiptarëve në rajon, sigurisht që nëse ato varet se kanë shumë qetë thon një kombe një kështu domethënë ne jemi shqiptarë jemi, e kupton.
Jo, ne jemi shqiptarë dhe unë nuk mendoj që Kosova nuk e ka qef. Personazhe të caktuara mund të kenë problematika të tilla, interesa personale. Ne jemi një kom, ne jemi të detyruar të luftojmë për këtë vend, ashtu siç tha edhe Dritani, sigurisht që në rast se do ketë nevojë, të gjithë ne do mobilizohemi dhe do i dalim mbrojtje kufive tonë, brënda Shqipërisë dhe në aty ku kemi Shqiptarën në Kosovë në çdo vend ku ka Shqiptarë, por problemi është që nëse personazhe me peshë në politikën aktuale në vend, qoftë në Tiranë, qoftë në Shkup, qoftë në Malzi apo në Kosovë, tentojnë që ndjenjat patriotike t'i përndorin për interesa personale dhe të fusin në rrugë qorre njerëzit të cilët kanë kontribuar për këtë vend, është gabim shumë i madh. Dhe nuk duhet lënë hapësira të kësaj natyre për këto lloj individ të cilët e keq përdorin ndjenjën patriotike. Kriminal apo hero? Për Fatonin. Një hero i cili u bë kriminal me mos funksionimin në një shteti dhe një shoqërie. Kush është kriminal as hero? As kriminal as hero. Viktim, një njeri fatkeq. Një viktim fatkeqe e keq përdorur nga një shoqëri e cila kërkon t'i nxjerrë gështenjat me duart e tjerëve. Gjergjepi? Hero jo, një njeri që përfundoi ndoshta në rrugën e krimit për keq menaxhim të sistemit, domethënë. Ai futur që fëmijë dhe ndoshta traumat i prodhuan këtë ngjarje, duket qartë domethënë që kanë prodhuar qartë ngjarje, por hero nuk bëhet fjalë. Dhe nuk pëlqen fare rasti që trajtohet si hero. Domethënë sepse jo, ai u trajtu kur ishte gjatë si uron dhe sepse cënojmë vlerat e heronjve të vërtetë. Është një rast që ka shkuar keq, jeta dhe fajtorë për mua janë organet disbatuese, por tek heronjë nuk i klasifikoj dot. Unë jam shumë miftot, jam kriminal, jam. Nëse do ishte punuar me këtë, do ishte një qytetar shumë i mirë. Patjetër. Megjithatë, më duhet të them që në rrjetet sociale, edhe gjatë kohës që ne flasim dhe gjatë gjithë këtyre ditëve, që në momentin që ka ndodhur ngjarja, dhe kjo mbase ka nevojë për një shpjegim tjetër që ne nuk e japim dot në një program. Edhe trajtimi im që është shumë i butë, domethënë që e kuptoj. Masivisht njerëzit kanë nevojë ta quajë një njerëz si Faton Harizi, me të gjithë këto shpjegime, me të gjithë detajet e historisë, një hero. Pse ne kemi nevojë për një hero si Faton Harizi? Jo. Nuk e di. Njerëzit bëjnë zgjedhje të tyre. Mbase kjo është një gjë që do doj më shumë shpjegime se si njerëzit i përkthejnë, se si njerëzit në Shqipëri, në Kosovë apo qoftë edhe në çdo vend tjetër ku ka shqiptar i përkthejnë ngjarje të tilla, pozita të tilla ne përballë serbëve, serbët përballë nesh etj etj. Atëherë duhet të jenë heronjë dhe serbët që kanë bërë kanë klikime televizive të ndërtosh një njerëz të tillë. Ai është i gjithë njëri i ndërtuar nga faktorët e asaj shoqërie vetëm për klikime. Por një njerëz që kishte probleme të shëndetit mendor shkurt, nuk u shkuruar, domethënë nuk ka lidhje. Mirë, shumë faleminderit. Zoti Basha, Zoti Goxhaj, patjetër Zoti Rexhepi për gjithë shpjegimet, edhe të gjithë zotrinë që kisha në lidhje të drejtë për drejtë. Edhe një herë një falënderim shumë i madh për zonjën Shala, edhe për zonjën Hajrizi, duke u shprehur edhe një herë mbushëllimet, por për faktin që gjetën forcën për të folur për historinë fatkeqe të familjarit të tyre. Padyshim, falënderime për zotin Lani, edhe për zotin Geci, edhe për zotin Saliu, që ishin me ne për të parë këtë ngjarje në këndvështrimin e tyre, në njohurinë e tyre, në atë çfarë ata dinë për historinë e Fatonit, por edhe për kontekstin ku ndodh kjo histori. Ne me Review e mbyllim këtë mbrëmje, takohemi fundjavën tjetër përsëri bashkë. Sigurisht që ka qenë një ditë ngarkuar sot me planin për të marrë thellësisht me këtë ngjarje, sigurisht që u mbi vendos ngjarja 24 orëve të fundit me 3 viktima në Malia dhe padyshim le të themi ai që ishte lajmi minutës fundit, dorëheqja nga gara presidenciale e presidentit Biden, që padyshim është një nga ngjarjet më të rëndësishme që do të vazhdojë të komentohet në ditët e vazhdim në javën që vjen. Bashkëna të mirë.